Bashkimi Europian ka konfirmuar pranimin e një versioni përfundimtar të letrës nga kryeministria serbe Ana Brnabić, përmes së cilës ishte zotuar se Serbia nuk e zbaton nenin që detyron palët të mos e pengojnë njëra tjetrën në arenën ndërkombëtare. Megjithëse nuk e kanë zbardhur përmbajtjen finale të dokumentit, në Bashkimin Europian kanë thënë se marrëveshja bazë dhe aneksi për zbatimin e saj janë detyruese. Marrëveshja e Brukselit dhe aneksi për zbatimin e saj do të jenë pjesë integrale e rrugës së Kosovës dhe Serbisë drejt integrimit në Bashkimin Europian, kanë thënë zyrtarë të Bashkimit Europian. Zëdhënësi Peter Stano ka thënë se marrëveshja është e detyrueshme në tërsinë e saj. Ishte Serbia që përmes një letre nga kryeministri Ana Brnabić e njoftoi Bashkimin Europian se nuk merr përsi për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve. Serbia ka kundërshtuar nenet që i kërkojnë të mos e pengojnë Kosovën për antarësim në organizata ndërkombëtare. Në përgjithësi, ne nuk e komentojmë përmbajtjen e korrespondencës me Bashkimin Europian. Megjithatë, mund të konfirmojmë se Bashkimi Europian ka marrë një version përfundimtar të letrës nga kryeministria serbe Ana Brnabić. Bashkimi Europian përsëriti se marrëveshja është e detyrueshme në tërsinë e saj për të dyja palët. Zbatimi i saj do të jetë pjesë integrale e rrugës së tyre për kace europiane. Marrëveshja me aneksin e saj të zbatimit është bërë ligjërisht e detyrueshme përmes deklaratës me shkrim të përfaqësuesit të lartë Bashkimit Europian për politikë të jashtme dhe siguri me datën 18 mars 2023. Ky ka qenë qëndrimi konsistent i Bashkimit Europian, i cili gjithnjë është komunikuar publikisht në disa raste, ka deklaruar Stano për kohën. Bashkimi Europian pret nga palët të demonstrojnë përkushtim serioz dhe përpjekje për të arritur kompromisin që çon përpara normalizimin e marrëdhënieve. Ato duhet të mbështesin angazhimet e tyre të dialogut dhe të angazhohen për zbatimin e plot të gjithë marrëveshjeve. Nga dialogu i kaluar në veçantë marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit dhe aneksin e zbatimit të saj. Normalizimi i marrëdhënieve është një kusht thelbësor në rrugën europiane, të dyja palëve dhe të dyja rrezikojnë të humbasin mundësi të rëndësishme në mungesë të përparimit, ka theksuar zëdhënësi Peter Stano. Kosova, e cila ka shpallur pavarësi në 2008-ën, dhe Serbia që vazhdon ta kundërshtojë atë, janë të angazhuar në bisedime për normalizim të marrëdhënieve që prej vitit 2011. Me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, bisedimet kanë nisur fillimisht për çështje teknike për të kaluar më pas në nivel politik. Palët arritën tjetra marrëveshje, nga lëvizja e lirë deri tek çështja e të zhdukurve nga lufta e viteve 98-99, por shumë prej tyre nuk janë zbatuar.